Ramush Haradinaj ka dhënë dorëheqje nga posti i kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, AK. Ai e bëri të ditur vendimin gjatë mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm të partisë, ku foli para strukturave të AK-s dhe shpjegoi arsyet që e kanë çuar drejt largimit nga drejtimi i saj. Në deklarimin e tij, Haradinaj njoftoi se zgjedhjet e brendshme në parti do të nisin më 20 shkurt dhe se në këtë proces ai nuk do të jetë kandidat për kryetar të Aleancës. Sipas tij, ky është një ndryshim i rëndësishëm, pasi për herë të parë nuk do të marrë pjesë në garën për drejtimin e partisë që ka udhëhequr për një periudhë të gjatë. Ai përmendi disa faktorë që ndikuan në vendimin e tij. Një prej tyre ishte koha e gjatë që ka kaluar në krye të AK-s, duke nënvizuar se pas një periudhe të gjatë drejtimi e konsideron të arsyeshme të hapet rruga për zhvillime të reja brenda partisë. Një arsye tjetër që ai theksoi ishte rezultati zgjedhor, të cilin e përmendi si një ndër elementet që e shtyn të marrë këtë vendim. Po ashtu, Haradinaj u shpreh se ka besim te kuadrat e Aleancës, duke lënë të kuptohet se partia ka njerëz që mund të marrin përgjegjësinë e drejtimit dhe të vazhdojnë organizimin e saj politik. Gjatë fjalës së tij, ai theksoi se procesi zgjedhor i brendshëm do të zhvillohet sipas afateve të përcaktuara dhe se vendimi i tij lidhet pikërisht me këtë proces. Duke mos kandiduar për një mandat të ri në krye të AK-s. Në të njëjtën kohë, Haradinaj komentoi edhe zërat që qarkullonin se ai po përgatiste një kandidim për president të Kosovës. Ai i mohoi këto pretendime, duke deklaruar se nuk është kandidat për president. Megjithatë, ai sqaroi se nëse në rrethana të caktuara deputetët ose parlamenti do t'i kërkonin një gjë të tillë, atëherë do ta shqyrtonte mundësinë. Ai shtoi gjithashtu se aktualisht nuk ekziston një qëndrim i përcaktuar se si do të veprohet lidhur me çështjen e presidentit dhe se kjo mbetet për t'u diskutuar më tej. Haradinaj theksoi se vendimi i tij për të mos kandiduar për kryetar në zgjedhjet e brendshme përfaqëson një risi për partinë, duke nënkuptuar një fazë të re në organizimin e saj. Ai e lidhi këtë edhe me besimin që ka në strukturat dhe përbërjen e Aleancës, duke theksuar se drejtimi i saj mund të vazhdojë nga figura të tjera brenda partisë. Dorëheqja e tij nënkupton që AK do të hyjë në procesin zgjedhor të brendshëm me një garë të hapur për udhëheqjen e partisë, ndërsa vetë Haradinaj, sipas deklarimeve të tij, për momentin nuk është kandidat për ndonjë post tjetër, përfshirë postin e presidentit. Ai u shpreh se për çështjen e presidentit nuk ka ende një vendim dhe se çdo zhvillim eventual do të shqyrtohet në të ardhmen, vetëm nëse do të ketë një kërkesë nga deputetët ose nga parlamenti.